Ministrat e Financave të vendeve të G7 nuk e kanë përmbajtur zemërimin mbi vendosjen e tarifave të reja të Amerikës në importin e çelikut dhe aluminit, duke paralajmëruar kështu një luftë të ashpër tregtare. Kina thot se bisedimet tregtare me SBA do të ishin tërësisht pavlefshme, pasi Washingtoni kërcënoi të vendoste tarifa shtesë për 50 miliard dollar mallra kinez. Pekini gjithashtu është zotuar për rritjen e importeve, jo vetëm në SBA. Ndërkohë, presidenti Donald Trump këmbgulli në Twitter se Amerika është shfrytzuar jashtëmase nga vendet e tjera për vite me radhë në tregti, dhe tani është koha që kjo të përfundojë. Ai shtoi se tarifat do të mbrojnë prodhuesit e çelikut në SBA dhe i konsideroi ato si etike për sigurinë kombëtare. Por nga ana tjetër, Bashkimi Evropian dhe Kanadaja kërcënuan se do të hakmerren. Ky debat për një luftë tregtare pritet të vazhdojë fundjavën e ardhshme, kur udhëheqësit e vendeve të G7, përfshirë dhe presidentin amerikan, do të bëhen bashkë për një samit në Quebec. Tarifat për 25% për çelikun dhe 10% për aluminin kanë hyrë në fuqi 3 ditë më parë. Ato zbatohen kryesisht për lëndë të para që përdoren gjerësisht në prodhim, ndërtim dhe industrinë e naftës. Presidenti francez Emmanuel Macron është shprehur se tarifat ishin të palishme, ndërsa kryeministri kanadez Justin Trudeau ka thënë se lëvizja e SBA-ve është krejtësisht e papranueshme.